Mirëmëngjes të gjithëve, po fillojmë lajmet e orës 8 në RTK. Sot shënohet 25 vjetori i rënjes së komandantit legjendar të ushtrisë qirimtare të Kosovës Adem Jashari dhe familjes së tij. Ngjarjet e fillimit marsit të vitit 1998 do të mbetën një dëshmi e gjallë për botën perëndimore dhe për vet historinë e Kosovës. Më 5 mars të vitit 1998, forcat paramilitare ushtarake serbe rrethuan Jasharajt dhe Prekazin duke hasur në rezistencë nga familja Jashari, të cilët nuk kursyen asgjë në mbrojtje të vendit. Në ditën e dytë të sulmit mbi familjen Jashari, gjithsesi më 6 mars 1998, luftimet po ashpërsoheshin derisa dita e tretë e sulmit, më 7 mars 1998, konsiderohet edhe si dita e rënjes heroike të komandantit të UÇK-s Adem Jashari dhe familjes së tij, dita e lavdishme e epopesë së UÇK-s. Nga këto luftime të ashpra që u zhvilluan 3 ditë radhazi me forcat policore dhe ushtarake serbe, së bashku me komandantin e UÇK-s Adem Jashari nga familja e tij në fushën e nderit, ran heroikisht në mbrojtje të pragut të shtëpisë, atdheut dhe kombit e 55 persona, shumica antar të familjes Jashari. Aktivitetet për shënimin e përvjetorit të 25 të kësaj ngjarjeje historike nisin nesër, nisin sot me 5 mars dhe vazhdojnë me 6 dhe 7 mars, kur edhe përfundojnë me atë që quhet Nata e Zjarreve. Sot do të mbahet parada e FSK-s ku kuadratet e ushtrisë së Kosovës do të rreshtohen në nderim të epopesë së UÇK-s, ngjarje kjo që do të transmetohet drejt për drejt në RTK. Gjithashtu, bendi frimor do të përcjellë të gjitha njësit ushtarake të cilet do të bëjnë nderim atdheut. Në këtë 25 vjetor të epopesë së UÇK-s, nderime pra Nobeliskut të Lirisë si simboli nderimit të epopesë së UÇK-s do të bëjnë ushtarakët, komandantja supreme Vjosa Osmani, e cila do të mbajë edhe një fjalë rasti, dhe kryeministri Albin Kurti. Ndërkohë me 6 mars do të mbahet seanca solemne e Kuvendit të Kosovës, do të bëhen homazhe në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz, si dhe do të mbahet një akademi përkujtimore. Në ditën e tretë të epopesë dhe fundit, duke filluar nga ora 18:00, fillon ndezja e flakadanëve në 7 rajone të Kosovës, duke vazhduar me manifestimin Nata e Zjarreve në Prekaz, që shënon edhe përmbylljen e manifestimit gjithpopullor e epopesë së ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ndërsa në 25 vjet më parë, pikrisht nga Beogradi u lëshua urdhri për sulm mbi familjen e komandantit dhe themelusit të UÇK-s Adem Jashari, sulm ky, i cili për 3 ditë radhazi u shëndrua në një betejë të ashpër të forcave të dirigjuara nga Miloševiqi dhe rezistencës së familjes Jashari, e cila humbi 55 antar të familjes. Kjo betejë në historinë e Kosovës tashmë njihet si epopeja ushtrisë qlirimtare të Kosovës, duke u dokumentuar edhe si një rast unikat në histori rezistencës deri në vetmohim në luftën për liri. Në nisjen e shënimit të këtyre aktiviteteve në kazermën që mban emrin e komandantit legjendar, 820 ushtarak të FSK-s realizuan portretin e Adem Jasharit, ideuar nga artisti Besart Gashi dhe realizuar nga nën oficeri Vesel Raci. Dhjetë ditët e ardhshme do të jenë vendimtare për Kosovën dhe Serbinë që të përparojnë në drejtim të sqarimit të mekanizmit për implementimin e planit evropian, të cilin në parim e pranuan më 27 shkurt në Bruxelles. Për këtë takim, por edhe nevojën e normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë, kryeministri Albin Kurti ka zhvilluar një bisedë telefonike me senatorin amerikan Chris Murphy. Ata folën për marrëdhëniet e veçanta dhe miqësore ndërmjet Kosovës dhe SBA-s, për takimin e 27 shkurtit në Bruxelles, nevojën për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë dhe për gatishmërinë e qeverisë së Kosovës për të vazhduar diskutimet për planin e zbatimit në kuadër të propozimit të BE-s të përkrahur nga Gjermania, Franca, Italia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Kur t'i ka zhvilluar edhe një bised telefonike me presidentin e Turqis, Recep Tayyip Erdoğan. Kur t'i shprehu edhe njëherë ngushëllim e presidentit Erdoğan e përmes tij familjarëve të viktimave të tërmetit dhe mbar popullit të Turqis, derisa Erdoğan falenderoi kryeministrin Kurti për vendimin për mbështetje dhe ndihma për pjesëtarët e FSK-s që bën kërkim shpëtim. U bisedua edhe për takimin e fundit në Bruxelles për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për çfarë presidenti Erdoğan përshëndeti rezultatin e arritur duke shprehur mbështetjen e tij kryeministrit Kurti dhe gatishmërinë për të ndihmuar, thuhet në njoftimin e qeverisë. Rezultateve të takimit të 27 shkurtit i është gëzuar edhe shteti Gjerman. Ambasadori i këtij vendi në Kosovë, Jon Rod, ka dhënë garanci se 5 vendet e kuintit, ku bën pjesë dhe Gjermania, e kanë bërë të qartë atë çfarë nuk duan dhe çfarë nuk mund të ndodhë, e kjo është një republikë serbe në tokën e Kosovës. Në një intervistë për Radio Kosovën, diplomati Gjerman tha se Kosova duhet të përmbush obligimin që ka marrë dhe të propozoj vetë një statut për asociacionin, derisa bëri thirrje edhe për partitë opozitare që të mbështesin këtë proces dhe, si që shpreha ai, të mos e shfrytëzoj për lojra të brendshme politike. Propozimi franco-gjerman për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi nuk parashikon asnjë republikë serbe në territorin e Kosovës. Kështu deklaroi në një intervistë ekskluzive për Radio Kosovën ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jon Rohde. Ai ka thënë se Gjermania u gëzohet rezultateve pozitive të dialogut në takimin e Brukselit, ku palët deklaruan se pranojnë propozimin e BE-s për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Diplomati Gjerman theksoj se në 10 ditët e ardhshme, Kosova dhe Serbia pritët të bëjnë përparim vendimtar, në mënyrë që të sqarohet mekanizmi implementimit të marveshjes. Po ashtu ambasadori Rode tha se opozita duhet të ketë sjellje konstruktive dhe, si që shprehaj, këtë temë super politike, të mos e shfrytëzojnë për lojra të brendshme politike ashtu siç kishte ndodhur në të kaluarën. Unifikimin e spektrit politik në vend për këtë proces, njohës të zhvillimeve politike, e shohin të domosdoshme në fazën në të cilën gjendet dialogu. Unisimi i faktorit politik në Kosovë nuk është ai që do të duhet. Tishte, por përgjegjësinë për ta bërë këtë e ka qeveria për faktin që e ka fuqinë dhe e ka mundësinë. Në anën tjetër, subjektet politike opozitare e kanë në përshkrimin e detyrës tyre që të jenë opozitar ndaj vendimeve të qeverisë. Opozita duhet për krah kur është çështja e dialogut dhe në këtë rast madje si më e rëndë dhe edhe asociacionit si tillë. Po për detaje, për tja përkrahje. Po, jo të ashtë këndoshtoj pse do të nënshkruje. Takimi i radhës mes Kosovës dhe Serbisë, si vazhdimësi e procesit të dialogut të ndërmjetësuar nga BE, është konfirmuar se do të mbahet me 18 mars në ohër të Maqedonisë së Veriut. Edhe Franca, si vend sponsorizues i propozimit evropian për Kosovën e Serbinë, po mirëprit takimin e radhës mes Kurtit e Vučićit, i cili mbahet në ohër. Ambasadori francez në Maqedoninë e Veriut theksoi se qëllimi i këtij takimi është nënshkrimi i marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ndjekim një deklaratë të tij. D'une importance cruciale qui se tiendra. Kjo është e sakt për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Ka një zhvillim të rëndësishëm në periudhën e fundit. Një takim shumë i rëndësishëm do të zhvillohet më 18 mars në Ohër. Sidoqoftë, Maqedonia e Veriut është zgjedhur për këtë çështje si vendi njohur për diplomacinë e saj. Kjo do të thotë se vendi ka aftësinë për t'i trajtuar konfliktet në mënyrë paqësore. Për këtë çështje, vendi i Franca së bashku me Gjermaninë po luaj një rol thelbësor duke përfshirë mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, Partia Opozitare e LDK sërish pajtimin e arritur më 27 shkurt në Bruxelles e ka cilësuar si lëshimin më të madh dhe gabim historik në procesin e dialogut. Kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku në një takim me strukturat partijake në Gjilan, theksoi se marrëveshja për të cilën është pajtuar kryeministri Kurti është barazim i refuzimit serb ndaj pavarësisë me vet aktin e shpalljes së pavarësisë. Madje edhe marrëveshja e fusnotës kishte referencë interpretimin e GND-s ndaj pavarësisë son.
Ne pritëm një marveshje për njohje, ky në soli një që i vë dykuptimësi statusit politik të vendit ton, ka thënë Abdi Gjiku. Ishin këto të gjitha lajmet për orën 8, faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.